dhomat e specializuara ka kompetencë ekskluzive të ndjek pjesëtarë të UÇK-s që kanë kryer krime luftën e Kosovës. Organizota hosi. Dhe kjo është baza, dhe kjo është baza logjik. Letra e ministrit Haxhiva është ku jo ministri i shteti i Republikës Kosovë ku jeton ti me gjithë mua. Edhe personat që cilët akuzohen për krime luftën, në të vërtet, kanë rënë në lehtësitje të një grupi matrapaz, që u kanë shi status falsë. Edhe këtu ka vetë një kryetori, një organizatë, të cilëm unë e profesor... Po nuk i ka arrestu Serbia, se janë falsë, si mas, po i ka arrestu jo, si pjesëtarë të UÇK-s. Po, unë e di edhe një fjolë të kanionit të Xhakunit, të shqiptarët, se shtetit dën shkres, shokit do bes. Për këtë arsye, është shumë rëndësishme çka ka ndodhur, sepse ka rënë lehtëti një djalë i cili në kebim lekëve ka marrë status. Po bëvesh pa... për statikun vetra, se po thoni na kanë nxit ministrin me popullit. Jo, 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 jo. Me s'ke shkuptuar. Unë politik nuk e marr më boktunë në shtetin e Sovjetit të Republikës Kosovë si vetmi akt që ka bën edhe në në procedurën konstitutën. Zero është efekt. E ton ne e kemi mundsuar dhe kemi mundsuar mu ekstradon Kosovë për falsifikim. Do t'i dënojmë në shtetin ton. Po, kjo çndron fuqishëm sepse na kem alibi për personin fjalë. Nuk do t'i lëmë na njerëz për bindje politikën e përburgje, edhe pse dikush mund t'i thotë personin fjalë pas ablinë status, sepse e mbi 23.000. Hasan Dokaj, pe 4 janar, është i arrestum dhe Albulena Haxhi forë, asë njerë nuk e ka kontaktu familjen Hasan Dokaj. Dega, unë po për familjen Dokaj. Dega prizrenit, asë nuk e ka vizitu. A përmish me thonë dhe shto, Qeveria e Republikës Serbisë, për serbet lokal, që arrestuan këtu nga Prokuria Speciale, për krimi luftë, po au pagun avokatët. Ndërku që ministrija ju nuk e ka bo një kërkes që t'ja mbulën shpenzimit avokat për shumë familja doka, ka nevoj, se financiarisht nuk është gjithë mirë. Arrestimin e zërën e medar, dhe të smakici, ku arrestu parka të rëvidë, organizota... Që qeveria do t'i nxjerë ata, kjo është rëm. Qeveria dhe kjo letra Haxhivt është si qesharoke, është për bolë... Për ju si... Jo, është qesharoke, dhe juridikisht të pa bazë. Janë opinione, pra, opinioni juaj, opinioni... Jo, është juridikisht të pa bazë. Ose janë krejtë qërëse nuk di, zëtë Smakiqi, veç tam të qka, ata u shdosh të kërkojnë, po do të vetë me legjitimin Kosovë është me sërë zgjedhë një transparente e rekurde, e hasit të gjitha organizatët e famadat. Aja është qështë i mbranjsh me shëqotës, në regullë është. Me dokumentacion me dose që u ka afru, alibien që ja ofrën, organizata qeverisë, qeveria një shtetit armik apo mik, po e një bënë shumë kja. S'mon ba qeveria kur gjarë, nuk e ka kompetencë ministri a drejtsis me liru një qytetar të arrestuar në Serbi. Po ka drejtë që të bëjë, pra ka kompetencë kujdeset për të. Se është qytetari Kosovës, apo jo? Qeveria ju në duhet përmes mekanizma më dërkomtar me kërku ekstradimin të zëjmë në hagë. Oshtë, vështë të dhe në Republikën, për të katrit, baza ligjore e vetme, dhe kushtetusa është që një ministri i drejtësisë serios, duke bashkëpunuar me bashkësinë ndërkombëtare, me ndërmjetësit në Bruxelles, po dhe qeveria vetë kryeministri, edhe zëvendës kryeministrja ose ministrja jashtme, është dashur që ta bëjnë një propozim serios që ata të ekstraduar në Hagë, sepse dhumat e specializuar atë Kosovës. Falë, ku e gjeni bazën pra për ekstradim në Hagë, zësë ma kishë, sepse dhe kjo është e që të që me bazën teori. Ligi për dhumat e specializuar e ka kompetencë ekskluzive të ndjek pjesëtarë të UÇK-s, që kanë kryer krime luftën e Kosovës. Dhe kjo është baza, dhe kjo është bazë logjikë. Dhe jo me një letër të thjeshtë. Jo, nuk është të thjeshtë. Me një letër të thjeshtë të drejtu është ministës, shëmë ato. Edhe aja po me akthy, pritet, me akthy, aja shëmë edhe ti këta. Edhe kjo bëbohat hajnore. Ato e në pretendimet e juja, po, ne nuk në shumë i politikë, ne do të flosim për rrasë konkretë. Do thot, nëse ti e qunë... Jo, jemi të thot që letra ministës të Haxhiva është ku ti. Jo, ministës e gjithë, shteti i Republikës Kosovë, ku jeton ti me gjithë mu, edhe personat që cilët akuzohen për krimi luftën, në të vërtet, kanë rënë në lehtësitje të një grupi matrapaz, që u kanë shi status falsë, edhe këtu ka vetë një kryetori, një organizatë, të cilëm unë e profesor... Po nuk i ka arrestu Serbia, se janë falsë, po i ka arrestu si pjesëtarë të UÇK-s, si shtetasë Republikës. E qëka po thamone? Në basi të dokumente, kërë dëmantojmë nësi organizatë, institucion, edhe qeveria për Republikës Kosovës, avokatit do të me përdoj, avokatit që aja të sadikë. Avokatit ka vishë ka vërë shtetit do në shkres, shokit do besë. Nëse një mësu ju me akuzu direkt qeverin, fatkesi të njëzve, do thëja në nëshë.